الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. الله جل شانه وجل جلاله وفلندرهم درغم صلواته مي پیغمبرين تون محمد صلى الله عليه وسلم پیغمبرين فوندت تصيرت الله يا بسوي شفادين فوندت قرآن فملار چتيت ادرفيس për besimtarët në këtë botë dhe rrugë e shpëtimit në këtë botë dhe lumturisë së përhershme në ahiret. Na qoftë për hajër Fitr Bajrami, Allahu i pranoftë adhurimet tona, Allahu na bëftë prej atyre të cilët janë të pranuar tek Zoti i gjithësisë dhe jenë prej të shpëtuarve nga zjarri i xhehenemit. Islami si fe ka vendosur një sistem të përkryer se si njeriu të ruan vazhdimsin, se si njeriu të vazhdoj të qendroj me qendrueshmëri dhe stabilitet në çështjet e fes. Nga se besimtari nuk është besimtar vetëm në një sezon, në një kohë të caktuar, për kundrazi detyra e tij është deri sa ti vjen momenti i vdekjes. Prandaj, nëse i referohemi Kur'anit famëlartë, këti libri që Allahu e ka bërë mucize të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, do të shohim se Allahu në të thot: inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Me të vërtetë ky Kur'an i udhëzon njerëzit drejt asaj që është më e mirë, më e drejtë në çdo aspekt. Prandaj, nëse kërkojmë ta gjejmë rrugën se si të mbetemi të përqendruar në adhurime dhe të mbete e musliman ashtu si që ka kuptimin fjala e islamit, atëre të lexojmë Kur'anin dhe do të shohim se aty do t'i gjejmë mënyra që në ndihmojnë. Çështja e parë që në ndihmon që të jemi të qëndrueshëm në këtë rrugë është leximi i Kur'anit dhe meditimi dhe thi. Allahu nuk e ka zbritur pa qëllim këtë Kur'an. Për kundra zbritja e ti ka zgjatur 23 vite që njerëzë praktikisht ju tregoj se si jetohet ki Kur'an. Dhe Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, kër e kam pyetur Aisha radiallahu anha, ka thonë: kane khulukuhu el Kur'an. Sjedhja e ti, morali i pejgamberit ka qenë Kur'ani. Prandaj në Kur'an i gjemi argumentet e qarta të uzimit, e gjemi darin e të vërtetën nga e që është e pavërtetë, i gjenë tregimet e pejgamberve që kanë qenë para Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, e gjenë darin e halalit dhe haramit. Dhe a i cilë nuk e lexon Kur'anin, i cilë nuk mediton rrëth Kur'anit dhe i cilë nuk jeton me Kur'anin, e ka shumë vështirë që të jeti përqendrua në rrugën e islamit. E ka të pa mundshme që të jetoj islamin pa Kur'anit. Po ashtu prej çështjeve që ndihmojnë që njeriu të jetë i përqendruar, e që këtë na e tregon Kur'ani famëlart, është zbatimi i detyrave dhe largimi nga ajo që e ka ndaluar Zoti i gjithësisë. Allahu në Kur'an thot: "Walau annahum fa'alu ma yu'aduna bihi lakana khayran lahum wa shadda tathbita." Ata po ta kishin vepruar atë të cilën Allahu xhelleshanuhu ka obliguar apo i ka porositur, do të ishte më mirë për ta, për njerëzit. Kishin vepruar sipas Kur'anit, edhe do të shihnin se brenda ti do të gjenin qëndrueshmëri dhe stabilitet në këtë din. Kjo është din i fjalës, din ku njeriu e thot një fjalë edhe e dëshmon shahadetin, mundohet që ti qëndroje besnik, jo ta përgënjeshtroje fjala e ti veprën e ti. Sikur se ka thonë një prej dietarëve të gjeneratave të arta: frigohem që ta krahasoj fjalën time me veprën time, nga se kam frikë se fjala ime do të përgënjeshtrohet me vepra. Do me thonë, do të veproj ata që nuk e thamë.
ose nuk do të veproj atë që e tham. Sikur se thot Allahu në Kur'an, lime të kulune ma la të falun, pse e thoni atë që nuk e veproni. Po ashtu, nëse kërkojmë rrugën e qëndrueshmërisë në këtë din, ti lexojmë tregimet e pejgamberve të cilët kanë qenë para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në Kur'an i kemi këto tregime. I kemi ato pjesë të biografive të tyre që ne kemi nevojë për ato pjesë. E kemi rastin kur Ibrahimi alaihi salam i vetmuar një umet në popullin e vet, i vetmi besimtar, hidhet në zjarr. Edhe aty kur i vjen meleku, edhe i thot a ke nevojë për ndihmë? Thot prej te nuk kam nevojë, prej Allahut kam nevojë. Prej meleku që e ka dërguar Allahu xheleshanu. Këtu e tregon dhe vërteton pastërtinë e besimit dhe mbështetjen vetëm tek Allahu. Ose rasti i magjistarëve, të cilët pasi që e pan mucizën e Musait alayhis salam, u bindën dhe ranë në sejdë dhe dëshmuan njëshmërinë e Allahu xheleshanu. Edhe faraoni i dënoi me vdekje të tmerrshme, por ata nuk u luhatën. Këto tregime, nëse ne i lexojmë, edhe mendojmë rreth tyre, ose rasti i Jusufit alayhis salam, burgosja e tij dhe historia e tij e gjatë, do të shohim se na ndihmojnë që të përqendrohemi në këtë rrugë. Kjo rrugë nuk është e shkurtër, është rrugë me sprova dhe me sfida. Është rrugë që ne ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Huffatil jannatu bil makari." Është rrethuar xheneti me gjëra të uryera që një nefsi nuk i do, janë vështira. Por kur ta shohim bindjen e pejgamberëve dhe si ata kanë qenë të qëndrueshëm në këtë rrugë, kjo na ndihmon që edhe ne të marrim guximin dhe të jemi të vendosur në këtë rrugë. Po ashtu prej çështjeve që ndihmojnë është përmendja e Allahut subhanahu wa taala, dhikrullah, përmendja e Zotit me tasbih, me fjalën subhanallah, me tahmid, me fjalën elhamdulillah, me tehlil, me fjalën la ilahe illallah, me tekbir, me fjalën Allahu ekber. Nëse ne e mësojmë gjuhën tonë që të përmendë Allahun xheleshanu, do të jemi më afër Allahut subhanahu wa taala. Prandaj ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shembulli i njerëzit që e përmend Allahun dhe shembulli i njerëzit që nuk e përmend Allahun, është shembulli i njerëzit të vdekur dhe atij që është i gjallë. Prandaj prej porosive të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë la yazalu lisanu karatdan bi dhikrillah. Vazhdimisht gjuha jote le të jetë njom e lagur nga përmendja e Allahut. Kjo na ndihmon. Kjo na ndihmon që të lidhemi me krijesën, me krijuesin e gjithësisë, me sunduesin, me atë që meriton të adhurohet, i cili do të jetë ndihmëtari jon. Wa kafa billahi wakila, dhe mjafton Allahu xhaleshanu si ndihmës. Po ashtu të nderuar vëllezër, për çështja që na i tregon Kurani, që nuk janë të gjithë, nuk po t'i numërojmë në këtë hutbe, është lutja, duaja, mënyra më e shpejtë për me realizu ndonjë dëshirë apo ndonjë qëllim, është lutja drejtuar Allahu subhanahu wa ta'ala. E duau huwa al-ibada, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lutja ajo është vet ibadet. Edhe kjo është mënyra më e mirë. Njeriu shpesh herë fatkeqësisht më shumë mbështetet, më shumë kërkon nga krijesa dhe e haron krijuesin e çdo gjë, poseduesin e çdo gjë. Prandaj nëse ne lusim Allahun, ne këtë e bëjmë në çdo namaz. Ihdina siratal mustaqim. Na uzon rrugën e drejtë, siratal ladina an'amta alaihim. Në rrugën aty që i beqatove. Kjo është një lutje që ne vazhdimisht e drejtojmë Allahun xhaleshanu në çdo recat, me qëllim që inshallah Allahu të na forcon dhe të na bën të qëndrueshëm në këtë ditë. Prandaj të nderuar vëllezër, nëse mbetemi besimtar të përkohshëm, ta dimë se kjo nuk na bën dobi në ahiret. Shumë keq është njeriu i cili e ka dhënë mundin e madh për me adhuru Allahun në Ramazan, pas Ramazanit ta haron. Kjo është një përgënjeshtrim i vetvetes. Kjo është një fjalë me të cilën ti i thuvet vetes, ti nuk je i denj, nuk e meriton që ta bartish fjalën la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Nga se kjo fjalë është fjalë me të cilën njeriu lind, me të cilën jeton edhe me të cilën duhet të vdes. Jon adhurime me të cilët njeriu duhet të dëshmon vetveten gjatë tërë jetës. Nëse këtë nuk e bëjmë, atëherë do të jemi prej atyre që do të pendohen shumë ditën e gjykimit. Do të pendohen dhe do të mërziten për shkak se e kanë humbur këtë jetë që Allahu a ka dhonë,
edhe nuk e kanë shfrytzuar për të fituar xhenetin e Allahut. Allahu na lutet që të na mëshiron, që të na i pranon veprat tona dhe të na beqaton jetën tonë dhe të na bën prej atyre që janë të udhëzuar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayat wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.